Mbi 13 drejtorë të shkollave filore dhe të mesme në komunën e Ferizajt pritet të zyrtarizohen, ndërsa edhe 10 të tjerë do t'i nënshtrohen konkursit në muajin e ardhshëm. Muaj më parë 13 drejtorëve të shkollave u kishte skaduar kontrata 4 vjeçare, e që nga atëherë këto shkolla kanë funksionuar me ushtruese detyre. Në lidhje me këtë proces, kishte pasur reagime të shumta nga shoqëria civile e partitë politike, duke konsideruar që komuna e Ferizajt ka larguar drejtorë të cilët kishin pasur performancë të mirë në menaxhimin e shkollave, dhe sipas tyre këto ishin bërë për interesa partijake. Drejtori arsimit në këtë komun, Muhamet Halili, tha se të gjitha ata persona që kanë aplikuar, do t'i nënshtrojnë intervistimit dhe varësisht prej rezultateve do të përzgjedhen udhëhecit e shkollave për 4 vitet e ardhshme. Të gjithë do t'i nënshtrojnë konkursit publik edhe intervistimit, ne nuk kemi ato të cilët e bëjmë përcaktimin para prakisht të tjetë filani apo fisteki, të gjithë do t'i nënshtrojnë intervistimit edhe në bazë të vlerësimit që është nga antari komisionit nga moshti dhe nga DKA-ja, do të bëjnë lësimin e tyre dhe të cilët janë më të mirë do të zgjidhen. Po ata që janë ushtruesit e tyre, do të zgjidhen ata, apo ata do të... Nuk do thotë që të gjithë ushtruesit e tyre të cilët janë caktuar të bëhen detar. Për arsye se ata kanë qenë për njafa të caktuar, derisa të bëhet konkursi publik. Halili theksoi se asnjë prej personave që kanë udhëhequr me shkolla në komunën e Ferizajt nuk do të mbeten jashtë sistemit arsimor. Të gjitha ato drejtorë të cilët janë zgjedhur dhe të cilët nuk janë zgjedhur janë të sistemuar në procesin edukativ arsimor, asnjë nuk do të mbetet jashtë procesit arsimor i cili ka qenë në marrëdhënie e pune para se të bëhet drejtori i shkollës. Nëse jo drejtori do të jetë mësues. Patjetër, absolut. Kjo do të bëhet që pra nuk do ta ketë aplikimin. Kjo i bën që do t'i nënshtrohen konkursit edhe intervistimit. Pas intervistimit do të bëhet edhe përzgjedhja aty në bazë të dijes dhe programit të cilën afroi atë në intervista. Lidhur me largimin e drejtorëve të shkollave që u ka skaduar kontratat dhe zëvendësimin e tyre moshtruese detyre deri në shpalljen e konkursit, ka pasur pak natësi edhe në mesin e prindurve Ferizajas.